Cineplex të djelen pra me 12 vjetor, shënon në 5 vjetorin e veprimtarisë vetë. Prandaj, për këtë jubilej të saj, ajo për të gjitha filmë dashësit, ku do që janë, ata ka një ofertë shumë joshëse që për të gjitha zhanrat e filmave që duan. Ata të shohin, mund të blejnë bileta vetëm për 2 euro. Lidhur me këtë nesot, kemi bashkë biseduar me menaxherin e Cineplex, Artan Ramadani, i cili për mikrofonin ton flet për jubileun dhe për ofertën promovuese për të gjitha zhanret e filmave. Po, do thot, tash është me 12 vjetor, po bën 5 vite që Cineplex vetë është hapur në Kosovë. Ne për këtë ditë, do më thot, kemi organizu një ofertë të veçantë, po do thot, me qenë se po bën 5 vite, ajo që e këshëm cekë që gjatë këtyne 5 viteve, Cineplexi ka bo shumë eventet ndryshme në Kosovë, duke promovu filmat ndryshme, duke sjell filmat ndryshme vendor, pastaj duke bë evente për gjitha moshat, duke sjell kështu filma edhe për ata që janë pasionantë gjanreve të ndryshme, kështu me radhë, dhe me një farë mënyre ka qenë një këthemi madhë për këtë formë arktime në Kosovë. Me qenë se po i shënojmë 5 vite, atëherë një kemi vendosë që me 12 vjetor, do të ditën e djel, të gjithë filmat, të gjitha formatet dhe të gjitha ulëse ta kenë qmimin vetëm 2 euro. Do të kjo është një ofertë promocionale që ne e bëjmë gjatë gjithë vjetorit të hapjes së Cineplexit dhe do të kinemaja do të hapet këtë ditë nga ora 11 deri në ora 22, do të çfarë do filme që ata që dëshirojnë me shikum mund të me shikum me këtë çmim do të thotë profesional. Ai me këtë rast ka theksuar se në këtë forum duke parë edhe filmat vendorësi që janë zgjoj, ne po ndihmojmë kinematografin ton kosovare. Të gjitha filmat oraret mund të i gjenë edhe në website-in ton, cineplexvizkës.eu, ose edhe në aplikacionin Cineplex KS. Këtë aplikacion e kemi lansu nga fillimi pandemis në mënyrë që njerëzit të kenë mundësi me i ble biletat edhe online, për shkak që të mos lejojmë të bëjmë tur më e madhe tek Arka e Kinemas, por për çdo informat sigurisht munden më na shënu edhe në rrjetet sociale ku ne jemi gjithmonë aktiv, mundohemi me kthy non-stop edhe mesazhe edhe emaila për me i ofruar ndihmë të gjithë shikuesve, por për çdo informacion do thotë edhe këto dy platforma mund me u shfrytëzu. Ne sugjerojmë që të përdoret aplikacioni online për me i ble biletat, për shkak se interesimi është shumë i madh. Kujtojmë që kur e kemi pasur ditëlindjen e Cineplexit para 2 vitesh, për shkak se një herë nuk u mbaj shkaku i pandemis, kemi pas diku 2000 vizitor vetëm gjatë ditës. Tash gjatë asaj dite, do të thotë si vjet me qenë se është me masa të kufizuara të pandemis, nuk presim një numër kaq të madh, por gjithsesi ne shpresojmë dhe besojmë që do të ketë një numër të madh të shikuesve. Kurse porosia Artan Ramadanit është e-ani ose përmes formës online, mund të bleni bileta dhe ditën e diel të jetë dita e juaj me këtë argëtim, sepse filmi dhe rëndësia filmave të jetë një nga prioritetet e argëtimit kulturor dhe shpirtëror. Për gjithë ata që dëshirojnë me shiku filmat, gjithsesi adresa Cineplex është adresa ku munden me i shiju të gjitha edhe filmat e fundit, po edhe premierat e mëdha. Ajo që kisha dashur është me i ftu me i shiku sidomos filmat vendor, për shkak se duke i shiku filmat vendor ne ju ofrojmë edhe ndihmë edhe artistëve tanë edhe kinematografisë vendore. Për shembull filmi Zgjoj ka qenë një sukses jashtëzakonshëm, ne jemi shumë të kënaqur jo vetëm për faktin që kanë pasur tepër shumë interesim, por edhe për faktin që me anë të shikueshmërisë së filmit është ndihmu edhe në të ardhmen filmi kosovar. Edhe ne do të thotë i ftojmë të gjithë ata që si pas pasioneve, dëshirave, çefeve të tyre, se cilët të vi ta kalojnë paktën një ditë në javë duke shiku filma. Por shkak se është një formë arktimi e cila kinemoja ndihmon shumë edhe në rritjen kulturore edhe të një vendi.